Duhet me lujt. Nuk e të rëna gjithherë. Nuk kisha, unë i kisha dhënë për dojë, nuk shkoj me graj. Ose vjetë ata qarë, nuk kisha më. Jo marrë për to. Na ka shpirti me dalë, Marti, nuk durohet më. Ne më duhet marrë vetëm mashtrime e premtime rrena. Që nuk është mrena përfshi buxhetin, e me të përfshi rrugë ty që do të bëhen Po e rrugë, pa sa e rrugë premtuar tash, tash, tash vjet. Kur do të futin projekt? Kur? Ja tërë me thanë kuj, nuk e di kjo, nuk e di ai tjetër, kush e di? Tërë me ardhi fije, se mini këtë kohë. Është drejtuar Ministrinë e Financave edhe ka nxjerrë procedura që do të miratohen në Këshillin Bashkiak. Kaq kam unë. Tabelat e kanë përpara, janë për parashikim. Tashmë vjen në s'kam investim po shpjegimit. So, s'ka kush në një pyetje, në gjë. Pa kush në një pyetje. Qa pyetje, kuj më bën pyetje më herë? Po zotin a a a a mund e më Që? A do na më bë serioz si pyetje, se pyetje pas është more. Nuk ka kur kun nuk ka kur kun këshill bashkie në tonë Shqipni, si po e qa po e ditu, do me thënë vetëm lojna. Na vim këtu vetëm bëjmë një mlidhje sa me kalu kohën, edhe me shkojnë edhe qa do në kryetari, edhe marrojnë puna, ikim në shtëpi tonë, kot na si kot. Pra kjo do të marrin fund, si thonë amerikanët enough is enough. Do të marrin fund kjo gjë. O një anë ose një tjetër, ose do e bllokojmë, nuk do të iku të bashki mo. E bllokojmë, të vinë policitë të kapin më të parë, një pas të vjet që do ta bllokojmë, mos na iku të bashki. As kryetari as kush. As ty me thonë kujna çfarë po. Ku zoti jetojmë na? Ka jetuar në Malësi të Kostavisë në shkije, edhe nuk u bën si bën këtu more. Qeveri hajdutash, qeveri maskaresh, tu vjedh gjithçka, u vodhën 4 milion euro për ata ujësjellësin. Nuk ka ujësjellës, nuk ka ujë, nuk ka sistem. Nuk ka është ba sistem. Ja u kisha ba vetë me, me, me punëtor të mi, ja u kisha ba me milion. Edhe kisha ba special. Po asë e 4 milion euro. Ku kanë shku 4 milion euro? Dikush do t'i japin e, e, ato të bëjnë. Shumë shpejt. Rreth pikës. S'ka më ashtu. Dy, a ka kush në i Ma këtu me bo lojna. Me shku emna me që kartonë. Kush dakord mbi miratimin e projektit të parë të programit buxhetor afatmesëm 2026-2028? Kundër? S'ka miratohet, që është 2026-2028, ë? Po. Po ju i bive me të bërë kryetari i bashkisë. Ku ka hallin me marrë vetëm. A dera se ta me bëj, shkoj ta me të Që se ka heka me bëj. Vazhdoj me pikën 3 të rendit ditës miratimin në parim të dhënies me qera në përdorim të sipërfaqes pyjore të kullosur prej 0.529 ha në zonën kadastrale 38 Rrugë në pasurinë e numrit 101 që shtrihet në Ngastër, në Ngastër, 101 A, njësisë administrative Shkelm në pronësi të Bashkisë Malësi e Madhe. Përfaqësu, kush e Juristja e Bashkisë Malësi. përfaqëson, po, Më lejoni të paraqes miratimin në parim të sipërfaqes të dhënies të përdorim të një sipërfaqe pyjore që shtrihet në ngastrën 101A, pjesë e ekonomisë pyjore Fushë-Zezë në njësinë administrative Shkelm. Dhe turistike. Është pjesë e fondit pyjor në pronësi të Bashkisë Malësi e Madhe. Për sa po fjala, e po, për sa Ë, Për sipas udhëzimit i jepet një afat 10 vjeçar. Kjo procedurë do t'i do të bëhet nëpërmjet procedurës së prokurimit publik sipas udhëzimit numër 1. Shi filloj diçka. Bëla i konsultim atje, se kush zeza është Fatmirësi nga Kastratit. është e tonë Kastratit. Mos kemi probleme, atje jemi konsultuar, kemi bërë një dëgjesë publike me një se a kuptoj. I veç i Bashkë kas kisha. ngjitur është raporti që ka hartuar Okej. drejtoria e administrimit pyjor. Aty si mos mos se është është si më thonë, është e njësisë administrative Kastrat, si biesh. Pa ka ka fushë a? Fushë-Zezë. A ka Ne e pa këtë gjë. Jo pse edhe mundet mu dhënë, na e miratojmë, po duhet Kërkesa ka ardhur nga dëgjesë subjekti publike të mendja. Zef Qereti dhe shoqëria Alviso SHBK me administrator Lirim Beqiri. Aty emrin, emrin personi edhe për çfarë do me përdorë. Po pra, e keni subjekti Zef Qereti dhe shoqëria Alviso SHBK me administrator Lirim Heqimaj. Për arsye qëllime pushimi, argëtimi, veprimtari turistike. Te relacioni. Po, po, të filmi, më të vëndit e i po. A të bëj pyetje? Për shembull, ta zotni, kur do me marrë diçka me qira, a ç'është duhet të ndaj projekt, çfarë do të bë? Apo do të prej ata trupa dhe më marru punë? Jo, normalisht që shoqërohet me projekt, po në Duhet në fillim letër në gjë. A pa dhe viti kush ka janë me qira këtu? po e ke këtu. Zef Çerreti dhe shoqëria Alvis SHKK, me administrator Lirim Heqimaj. A Kush e ka? Po atë fjalë për kush zet? Por në Që fushë do të investojnë ai? Qa investimi do të bëjnë? për e, qëllime pushimi dhe veprimtari e, turistike. Do të thënë kamping atje është pa rrugë, pa pa asi asi a, pa ujë, pa pa. Do të bëjnë investim. Unë për menimin tem, për menimin tem është të mboj dëgjesë publike krejt asaj zonë për me marrë edhe fshatar se unë e di, me qa di unë nga të vjetrit, e, jo është Se si është proletar pjesë nga që strati, ka të drejtoria tonë kanë administrimit pjesë. pyjor Ne mund që- mund ta kemi administrim, po a kupton, na po bijem nesh me njerëzit si dalin atje, do besoj unë, Studimin që bën me në ba atë- i dëgjesë publike, me ja marrë vendimin njerëzve, nuk i të kanë kes, mendoj unë. Se kjo a dhonë qira, jo pse e ka marrë ty, jo, e na ato ka i jonë, dalim me me Jo, vjesht. aja është pjesë e bashkisë A, Malësimane. mirë, mirë, pjesë e bashkisë, pra, unë unë e di se e bashkisë, po thom, atje kanë dalë bjeshkua. Po nëse na vazhdojmë të të votua këto. Besoj Shumë dëgjesë shpejt do publike, kthehena si nuk kena as toka, shtëpi tonë as kurdo. Drejt komunizmit ku kena. Po, jo e di, thon, nuk keni fitu, te toni e di. Kryetar, a mund Po ju mendoni se prapë se prapë ju do të fitoj. po, a mund Flasun ta përpunoj deri Veç ta mbaroni dy disa, minuta. jo ta mbaroni disa të vogël këtu, do të thotë teknikisht jeni jo shumë, jeni jo si mirë i teknikë. Ja, ja, Edhe për do ata kisha po i dëshirë. thamë se i thash diçka dhe Jo do kalon kisha në dëshirë diçka teknikisht. Okej. Atëherë, në sa ne kemi informacion se zona është zonë e, administrative abstrakte. Kush e drejtë? Para ju si juriste jeni krejtësisht korrekt, po ju nuk më për, nuk ju përket ju prezentim. Do të thënë do të jenë kadastra e që na prezanton. Do ose dy palë bashkë ju. Ë, Kjo nuk na s'kena asnjë zero informacion. Na thjesht është dhënë një numër ku ne s'kemi as hartë, as skic, ku ndodhet ky numër. Dhe nuk e di ma sa hektar apo dy Në një hartë bashkëngjitur me tokën. Dhe nuk e dhe unë nuk e di se sa hektar janë apo sa janë, apo sa e ka se ne s'kemi një para një projekt aty. Dhe për këtë për shembull, ky këshill ka nevojë të të pajiset. Dhe e dyta, ajo si pronë, si pronë, pronë e gjithë kastratit. Më në disa zona që janë janë pa historinë e besoj janë nga sot. Dhe kjo unë mendoj që duhet duhet jetë pak më jo se sa vetë këshilli. Dhe unë e propozoj këtë këtë kjo mos votohet nga ky këshill. Unë e Jo, kërkoj jo, me s'ka me, lidhje me mos dëshirë më të madhe që ne mos ta votojmë. s'ka lidhje për mos me votua, me votua. Jo, për unë kam jap mendimin tim për mos ta votua. Dhe e kërkoj si nga secili shqiptar. Duhet me pas e ditë, me ditë ma sa puna si na, se belave nuk kanë furzes. Ti po na thua furzes, mua ma vret. Furzes, ma të parë njerëzit, po i shia jeme, do kushëritin tonë, kastratin, thot, si ti na e ke dhonë, se na dalim me pjeshkuaj atje. a më kupton? Ne bazohuna në raportin teknik që harton drejtoria e administrimit pyjeve, që bën studimin e terren. A vazhdoj Studimin e terrenit, për kisha pas gjithë me vend, mirë shtem për herë tjetër, me kenë edhe ajo kadastrat, më ne s'kua më mirë, si të vimë edhe nëse çajna ato dhonë, edhe me marr e, administratën e komunës kastrat, si janë specialistin, si ne s'kua mirë, marrim, so unë e di se ajo është bjeshka e gjithë kastratit, kusha zezë, edhe më mirë, më mirë. Mendoj, Po lirë. Është problemi atë, e normale e shtetit tanë. lirë, problemi atë unë nuk e shoh fort, nga një anë unë e dëgjoj shumë edukatë të tjerë. Ka diçka sa përdova 10 vetë, ka një jam fjalën Marku, ta qyt Marku deri në fund. Gjithsesi I ky material është pa plan rregullim. I ky material është pa konsultim publik si thu. Pa projekt, pa si gjë hiç atë si na konsideroni ne se me kanë krejt i lecë. Kjo Me është i thjesht bona- miratimi Jo, i jo, të them diçka. Shik Se këshillin, normalisht do ketë këshillin procedurë. bashkiak e në Shkodër, ta jep materialin, ta jep projektin, ta jep këtë, ta jep si do të më bë, aty a pyll krejt, do me prej dru, edhe me bë, aty me bëj barake, i rrugë, i diçka. Tani këta gjëna Pa dy shkatërrohet se me di se kam punu shef policie pyjore aty. Po aty duhet i projekt me dit, ata bela bojnë krejt thjesht me dru diçka të patën me na diktu ne që ato baj diçka të bukur, ne s'kena kundërshtim kur bëhet diçka të bukur, pa të paktën është shkru me letra. Ajo drejtoresha e urbanistikës vetëm rrin atje kur ka ndonjë gjë, kur vjen puna me baj diçka. A kupton? Edhe njerëzit që shkojnë me baj një akt, ai diçka tan ta ngardhaj. Po ardhen bajnë ka gjëra që i tokojnë, gjithë secili. Gjithë se se i keq kishon ka njerëz. Rreth saj pikë pa kush në A pa ku pe këshilltarëve, ka pa kush na i menim, a doni me me konsultu, a Po që në bërë, në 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 konsultim duhet edhe me Po sa që do të thotë se çfarë do të bëhet aty me ky. Po do të kemi një informacione ta zë më shumë. Se do ta kërkojmë, ne zëmë me votë, ta kërkojmë të shtimë ose shtimë. Nëse ka bërë të shtimë. Si të ndodhë në vade, zëmë me votë. Se duhet me qitë, se po do me qitë në votë, dikush që me hi, dikush ne, dikush ne me hi, në atë njerëz ato. Po se të llaka na për punën na për. Jo, jo, ka të zot. Sa është, nuk e Po Malizim e kupton gjithë po Malizim. Jo, se ta E kuptoj Malizim se nuk janë nuk janë dalë po problemi ja kur të miratosh atë e bojnë. Atëherë vazhdojmë me pikën 4 të rendit Unë ditës. projekti po s'mirë aty parim. Ku kena interpelancë me drejtorin e ujësjellës kanalizimeve në Shkodër. Ku për, përfaqësuesi ujësjellësit Malësisë Madhe, Ti ne bën ti projekti. Gzim. A drejtori përfaqësuesi ose si përziesi për Malësinë e Madhe prezent se drejtori s'pas ka ardhur, duket, a? Drejtori është në mbledhjen e Tiranës. Po, Përshëndetje kryetar, Mund të marrë shenjë kryetari i Këshillit, sekretari, nderuar kolegë. Kjo është një investim për çështjen e interpelancës që sot drejtori duhet të jetë këtu. Përveç mos ndodh poshtë kjo përveçsi që po them unë, me pa pas në fatkeqësi. Kjo është një shmangje. Unë nuk e akuzoj si person, është person me kulturë, më ka pritë edhe në zyre. Populli i Malësisë Madhe pret sot prej këtij parlamenti këtu, edhe që me dhanë përgjigje. Me dhanë përgjigje me përgjegjësi. Dhe ti zotni Gëzimi, ne e dim gjithë se je inxhinier, je i profilit tanë, por ngarkohe edhe me përgjegjësi, edhe me përgjegjësi ligjore. Edhe qështu, edhe ma nene. Këtu ne nuk vim që ne na të tepron koha, po ne vim për ata votues që ne na kanë votu. Jena të gjithë këtu barabartë dhe ne kena përgjegjësi. Përgjegjësia morale edhe përgjegjësia materiale për i më shërby atyre. Populli i Malësisë Madhe nuk ka ujë. Kena dëgjuar këtu shpesh herë që unë për hir të vërtetës, tu kanë realist, si se të më herë, domethënë, do më bëdit vetën, tu pas këtë, ma është në edukatën teme, domethënë, ka pak ujë në bajës. Por ke të gjithë zonën, unë kontrarisht edhe aty ku piva kafe, ka pikë se në ta s'ka ujë. Unë e di kishen që ka, kjo është edhe mungesa jonë. Pa filluar për me përmend, sot interpelancë, të thonë me ardhë na me një gjua. Ata. Mos e nejna, ne, nëse kërkojnë nimën, se na, janë çështje të grupeve, ne e kena lanë edhe herë tjetër, me krye inxhinierin, edhe me ty, edhe me drejtorin, që më ka prit, edhe të ti ishe edhe ti, i pranishëm aty. Po më se se jam, nuk jam policon, edhe nuk hinë në ato detaje, por tjetë të shohin si mund bëhet. Po erdhi më erdhi, nuk ka pas ujë më. Më më para në dielli në krye i liqit pa ta grun aty. Tu dalë jashtë, 14 gradë Celsius, edhe sot vim e diskutojmë këto. Unë për vetin, që jam antar këshillit, në kryetar këshillit, kryetari i grupit këtu, edhe. përfaqësues i forcës politike, unë do dalim jashtë, ti mos të hyj, unë të kam mik, patriot, jena atje ku jena, këtu, dhe kjo merr fund me sot të vinë në një interpelancë, edhe të japë shpjegimet, drejtori, edhe ne na po në përkrahje. Po, Zim, a deshëm për mos për mos në pjesë e drejtorit, qa, Unë po flas vetëm që në në është. Po për respekt mos me ndërprer fjalën. Po. Nga që një gjuhë më Ti po. Kryetari më bashkë. Ajo është Përgjigje vetëm Markut. Nuk ka Unë nuk u përgjigje, nuk u përgjigje, unë zbatoj bazën ligjore. E ka takuar Markun, Marku është debitor, Marku është debitor, pra vazhdon debia, janë rritë debia 650.000 lekë vjetra. Po, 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 mirë si Janë rritë debia, Po. është debitor për vete, Marku në qoftë se ashtu shkojnë të takojnë vetë drejtorin në zyrë. Po, po. Në qoftë se lidhe me ujësisë Për e Malësisë Madhe, Po. unë jam kompetent për me dhonë përgjigje se unë jam përgjegjësi për Malësinë e Madhe. Në qoftë se Po, se vonë detyrohem me neve, po t'ja përgjigje. Malësitë Madhe është e pranueshme që nuk ka robje. Do me dhënë përgjigje se se lëmë. Ne ta marroj në Po, Jo, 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 nuk do përgjigje ata. Ai ai ka filluar me mua. Kjo është thjesht çështje tendence, gëzimi edhe ta ket për të. S'ka tendencë, ti lyp Për arsye, përgjegjësi, përgjegjësi, shihni. po ti që je debitor. Shihni. A të përgjegjësi. Që ai Qoftë se e zgjidhi, e zgjidhi po të Po, mos po, ai që është E zgjidhi në private unë problemin, po lëre. Lëre po më vjen tërë për për fytyrën teme. Se jeni edhe para kamera. Një qëni. Tash Unë në thash qoftë se vjen ka, ujë. duhet me një Lutem mos fol sa të ashtu. Zim, Mos fol sa të ashtu. S'ka përgjigje. Nuk dua shpjegime këtu. Problemi është qinje. Në kohën e Tom Currit, që është ba, ne nuk kena përvos kontratë. Është ba verbalisht. Ti një sigurt me përgjegjësi që flas. Erdhi ujësjellësi. Kam pa kontratën, shitje. Kontrata është e rregullt. Drejtori që thot ky, ku e po arsyetimin, më ka thënë syre, ka ken, e ka marrë në telefon ky, ka pas krye inxhinierin. Shko se kam dy lidhje. Dhe ajo që është e jashtë ligjit i ka thënë myllje. Dhe zotni Gëzimi i ka thënë është debitor dhe këto. Ky problem do shkojnë në gjyq. Me ligj nuk Po do shkojnë nuk edhe të do tjera. shkohet debiti Një në sekond, zero. unë marr unë marr tri. Me ligj Prej ti. Çohen në gjyq, Sa është i shjau ti? Po nuk e çohet debiti në zero, nuk ka Pasar më si kontratë. tu, unë jam bazë ligjore. Qyre, qyre. Do të thonë është deri është Po, po, gjeni. Nuk ka ndera. O, Lul, o, Franco, ta marroj, Franco. Franco, Franco. Nuk ka ndera, se s'ja bajnë me bashkuj. Po, Franco. Muaj, muaj. Shife bëre këtu, muaj, muaj, i paguam. Këta tash, aty djalit, ai djalë shumë i mirë që ka bën kontratë, kontratën, i kanë thonë ke bën gabim ti. Edhe ty do të procedojmë edhe për këtë problem. Pra në mënyrën ligjore. Llogaritë tash ku ka ardhur problemi. Edhe unë nuk dua as nevojë shpjegimi derisa të vinë ai një interpelant drejtori i i shtetit publik. Dalim aty jashtë. Unë këtu më ditë fare. Këtu drejtori do vinë se këtu n- ki, ki nuk është se ki atë kulturë që thot. Interpelanca, drejtori ujësjellësit, ki me thonë ujë mos pini, po ujësjellësit, kanalizimeve. Interpelanca do të thonë më dhënë shpjegim ai jo ti. Nuk, nuk ke autorizim. Vjen është Me don ty Vjen autorizimin në shqipë. Me don ty për Qa more, qa punoj na, qa jena, Sa po, sa duk na na. qa jena? Si thu marrë me thonë. Për qa? Ai më hap këtë si është bërë. Qyre, ti, pas të herë ti, drogzim. Ti më ofenduar Në pas të tërën moti. A A më vesh? Familjet po ta thënë vetë. Që shku nuk ka Ti ujë. nuk pune, qyre. Gazën moti. As rrugë s'lëmë ra. As rrugë s'lëmë ra. Që shku nuk ka ujë nga. Hajde, hajde provoj aty me mua. Ragi. Atë të pas tërë, se jena që E, pa, e, Me bon presion dua. Po tash po nuk ka ndera. Unë pra, unë pra, unë pra, unë pra, unë pra, unë pra. Pas një punë që Po ka presidenti. Kusheti. Kusheti. Unë njeri. Unë unë qa. Sa merr rrogë ti më Çfarë boksore të kemi? Ja, Ne çfarë? Se na kena hasur nuk kena ujë. Ti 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 për gosh. Ti ti më se po ti. Ti edhe po ti. Po le të flasim sa. Profesori po të flasim na. E rraka zona. Puna ka presidenti. Pas të kena ditë më se. Çka keni gjetur? Ti ka thënë ka hip, debitor si ka ky, nuk jam debitor. Nuk jam Atë e keni bërë.